Jo, një sekond. Përputhen, qa do t'ja, qa favori do t'japi ty te kjo? Përputhen. Si që ka dhënë favor gjithë? Po të shifsha e jefin e gjithë që më përme, mos përmen emra më. Se më na fut sherr me njerëzit se s'di qa them, tash po ngjoj sekond. Na bëni halal ju se po jo përmen emrat pa të keq. Se qa kërkon ti tash te përputhen? Qa le siç ka bë ajo ti personalisht, qa do Me përputhen? që është televizion, aty ke këngëtare gjona edhe. Olla, a do me tregu vetëm po thuti? Po. Po ja ku e ke pra ke 4000, ke Po 4000 nuk vetëm. du këtu se këtu është ndryshe, këtu s'kan qa bëjnë këto. Qa është kjo më bet pa lidhere, për zotin? Ua ke 4000 vetëm duket pa më, këtu e tregon vetën ti, ku e tregon vetën? Po është, ati është ndryshe në përputhen, këtu është ndryshe. Si është ndryshe, a ka pas Gjithë të para në përputhen, këtu s'kam, qa do ecë Gjithë. para këtu në kokë? gjithë. Kush është një që ka kush është ajo? Kush është ajo që ka ecë para? Kjo, ç'a e ka kjo? Kush ka ecë? Lea, kjo, Freda, kush? Kush? Mikela, kush? Ore, unë po flas me njerëz me autoritet, po flas për... Për Po zotin kisha ja. autoritet, normal se ecë para, po s'ke normal se. Me rob shtëpie, se po map, po map tema kot. Me rob shtëpie nga njëra anë ke drejti, se kur përputhet jap me vërtet rrugët, se kur je jashtë nuk para gjesh shumë klient. Kur shkon përputhen gjen klient rritet edhe çmimi, se i thu, mirë që jam kur, po jam edhe përputhuri tash, ku kushton më shumë. Po, mirë, kjo është mendimi jot. Po edhe jo imi qa është i duhet gjithë, po është turp me shku përputhen i çifta Europës, si e grada zhëti me shku përputhen më. S'ka lidhje, ore s'ka lidhje. O vlla, e di që është emision për të gjetë burrej, kot me të pyet. Po, Po qa do ti, do burr, ke vdek për burr. jo, Po qa do atje? për qef. Plus se kam është eksperiencë. Po qa eksperiencë me tall karin ata me ty, e kupton ti qa, se e kupton Me se mua, mundon. me mua. Po. Unë me këta tall, jo tallin. Ti. Okej. Mirë, me rob shtëpi hajde këtu se më fikson fare qifsha rob ti. O, do dalë si budallesh. Jena në takim 4 minutë, hajde bëjmë muhabet të 2-0 se jemi për puthën. Ta shoh. Po Ti- i ka ndejtë, do bëjmë Ja, muhabet me ti ty. që është kot do thonë do në ka ardhi budallaç këtu, nxirre dreqin për jashtë. Do dalë si e shmenë në kot. Okej, mbetet për të parë, ç'a të them unë. Po të bëj pyetje unë, do hajde po takona. Jo, pra mbetet për të parë, nuk të them fare Ja, ja, ti s'di me lidh dy llafe më burr të shkosh atje. Ora na Ti me vjen, lidh llafe. më rob shtëpie për mu shko ku dush. Ti tash kush më ka lidh llafet mu që thu, s'di me lidh dy llafe. Më ka lidh komshiu Po llafet s'ke dhe lidh, tash. po s'ke lidh, ja thuj dy llafe gjata. Ti s'di. Do Po ti qeshësh që ti. di, ha? Po Do ti që qeshësh di. ti. Ë? Po, do qesh se më qeshet. S'do qaj. Po të pyesin ata atje për çka ke ardhur për puthen. Po do i them për gjithë kollavar, do i them. Për jashtë se na çave bythën, do dalin këto ha më i kurvë të nxorrën thonë. Po dalin e i pjeth rofsh atje që të le ty si të dhjem e thotë erdhe ti, po pa ik më i drejtë se kategoria ime ti të fillojnë të oj kurve, as ai stavari ta futi ai ta bëri ai. Po ne më plasi, më kur jam rregull me Po vetë. ne plasi, po ik e hyj atje te OnlyFans, çfarë është ajo? Po, Meqë se pasi problem. Ku këtu? Më Qifsha, po të pa lidhje fare. O e budallë, o e qorre, po ti them për mirë, a do me ta gjet unë burrin? Se thonë këto jam xheloze, do me ta gjet burrin e të rish rahat. Ore me dash të gjej vet burrin unë. Pa kush merr ty qifta motre me dash e gjet. Me dash nuk Ore e se gjen dot. zbun ai për Martinelli sot, oh. Si zbun? Ma gjeti mu eri Martinelli. Ku du ja ve gishtin vje Martinelli direkt. Po ja mu, ma verë mu gishin. Ha, ma ke vënë herë gishtin mu. A kam marrë? Ore ik boll. Ha, boll tash se s'pëlqen ty. E kupton që dhe nuk ka Martinelli dhe kush do. A e kupton që s'ka Martinelli? I shifsha rob, gjithë kjo gocë me shku atje me tall karin ato barikarsat, i shifsha rob se Ta këtu. njeri, jo, nuk ta njeri, se bëj vetëm me ta njeri, mo. Po, mos për shumë. Po si se bën vetën o plak, se bën si pjella se me, si ke pati ato varikarsat atje. Po të bëj, dhe unë ashtu do bëj si po Si varikarsat do bësh dhe ti. Po, ashtu do bëj. Boll! Dhe ik, Bëj, o, bëj si çka bëjmë. Çka ka? dhe ik mo fis për puthse. Boll! E, për kok familjes, për atë zot, menoje sa jenë kohë mos i qi rob se të dështurp. Pse është turp, çka ka? Muaj do të marrin njerëzit për ruspi, do të marrin për budallash, më do të thënë kjo për puthë, Po, kjo. për budallaqe. Po. Marrim plasi mu. Plasi mu. Pla, a, po s'plasi ty, jo për puthë shkoti, po dilet pa brekme për Tiranë, më tha se të plas ty, prandaj të kam fol mirë deri sot. Hajde, hajde, hap në lojë me zhveshme. Ej! Ha, më atë, a, se ke Për për plas. zotin e kam seriozisht. Seriozisht, mos fol shumë Ore, mirë, dëgjoj për sekond, zot. dëgjoj pak. Sikur je këtu. Shiko pak. Sikur je këtu. Sikur i afrohesh kamerës kështu. E, unë gjoj, so e kam, nuk e pse i afrohesh kamerës kështu. E, rri mirë, çka ke? Çka ke mo vlla? E, mirë, mirë, po hajt. Si mirë, mirë, po hajde. Çka ke mo vlla? Okej. O plak, njerëzit e ke në dorë vetë. O e tregon këtu veten se kush je, nuk e tregon dot në përputhen. Mo jam kap, jam Ora, tre. je rrugë, ja rrugë të hapme, more, do s'do ti. O vllai, Pare atë e po. muzik, dil, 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 pse mos bëj? Moj ti debile, unë personalisht se ke qenë po bëj muhabet tamam. A jam unë ky personazhi i TikTokut? Po. A ke qenë me mu prezent se mos i përmend me emra kur ka thirrë lloj lloj këngëtarësh, hajde bëj muzikë dhe kam thënë jo? Po mirë, që lidhe ka? Që lidhe ka? I se kokë Me marojë. ik atje, me ik atje për shembull me mgjuh, se atje është Top Channel. O vlla, do maroshin. O të qifsha, mos bëj me msha. Po, o ke 4, kam 3300 veta duke më pa unë, 2000 veta ke ti. Ku ka Top Channel e Vizion Plus e, e Klan e Fill Motre? Isha atje se E, e ke dyert të hapura, do s'do, O, e ke jo dyert të të si- hapura atje. Këtu, O. këtu që ka? tu i shkërdhet motre derës, bao. Këtu veç, veç shofin. Oj qorre, gjo këtu më. Atje ke përkrah e ke gjona. O je debile ti apo qa, gjo të maroj herë moj, O, drejt. po ti bën sa mohabete për zotin. O jam të të fol tamam, këtu ke 5000 veta të të pa, këtu e ke vet në dorë me tregu vet. Po. Gjo të maroj herë mos u bëj gati. Ah, priti herë të maroj. Edhe qa po më shërbejnë më këto 5000 veta që janë këtu? Oj, gjo të maroj herë moj ti, drejt. Po më Jo, i shërbejnë për asgjë pra. Oj, a të maroj herë moj qorre. Ti do me u bë këngëtare, do me u bë Po. për do O, të prit maroj herë. Po, i se ka të maroj fjalin mor ti se na. Mos fol budalli që për zotin e kam seriozisht. Po na nxorre fytin, gjo të maroj herë. Ti ke 5000 veta duke të pa. Ti do me u bë këngëtare, do me u bë portiere, do me u bë kuzhiniere, do me u bë muzikante, do me u bë balerin. Ku di gjë? Muzika do shumë përkrahje që ta di. Le të maroj qifsha motrë, le të maroj herë mor burr. Ore boll pra se po të flas seriozisht, muzika Ore, do le- shumë përkrahje. Nuk po më shërbejnë mu 5000 veta që janë këtu, ja janë, çfarë po më shërbejnë mu? Kurse atje është ndryshe. O qorre, a do m'lesh ta shpjegoj për çfarë po të shërbejnë apo s'do m'lesh? Pa foli herë se je, ua kur bës i shkath ti, uuu. Po nuk bëj si shkathën mu. Nuk bëj si shkathën, po jam po ta shpjegoj tamam se si funksionon. Ama fol, hajde fol, fol, fol. Debile. ha. Ti je këtu ke se ishin 5000 tash u bën 6000, na fal. Gjo tash. Ke 6000 veta duke të pa. Ti do me u bë portiere, kuzhiniere, boksier, muzikante, futbolliste, vizatuese, piktore, ç'a lidhe ka se ç'a do më bë ti. Tashi, o e ke mundësinë ti këtu me ja tregu njerëzve vlla, un jam kjo, du të bëhem kjo, jam kjo. Ore është ndryshe atje. Ari, o më le të maroj o njëra njëri, se më çmene. U shkallof, inshallah. Më le të maroj më, drejt. Po hidhës ato gjela që fishkallej. Fiu, priti herë, drejt, maroj unë. Fol. Tashi, këtu e ke vet vetën tate në dorë me tregu se kush je ti. Nuk e kam as unë. Këtu e kam me tregu, po thotë ai se na plasi bytha se çka ke qenë. Ja, ro, po vlla, nuk kam mundësi. O, a do më lesh të maroj Ti e më ke duar, i ke dyert të hapme, këto nuk më O të shërbejnë për qifa asgjë. derës, ja, ja qiva derën e gjithë praga, do më lesh të maroj herë më. Qia, ro, të na shkalloj drejt, që ka budallash kjo? Çava dhe bidonin e ujit e i shkërdheva rob dhe bëra të mut. O të qifsha derën me gjithë prag. Ngjoj sekond për të Ba, fol. po, drejt. Ba, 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 ba. Ngjoj sekond më. Që ke budallashke madhe se jam të fol tamam. Ngjoj tash një sekond çfarë do të them. Po, fol pak. Ke se ishin 6000 u bën 7000 tash i drejt. Sa herë më ndërpret mohabetin shtohet në 1000. Ngjoj tash. Ah, Këtu, okay. këtu e ke vet vetën tate në dorë me e tregu se kush do të bësh, ti ta thash dhe herë portiere, sulmuese. Ore, tregoj, po ja po tjetër plasi bytha. Ha? Po ti e Ha, qa jam? do më gjosh të maroj apo jo? Qa jam, po thoj. A do më gjosh të maroj apo jo? Edhe herë po të them, a do më lesh të maroj? Por, po ti e thun njëjtën gjë 5000 herë. Fol. 5000 5000 herë kam marruar herën, kam thënë vazhdo përgjigju, prit maroj herë dhe përgjigju, drejt. Po, po, vazhdo. Mirë. Po të them. Këtu e ke vetën në dorë me u tregu, me u bë ansor, mesfushor qendre, sulmues krahu, muzikante, vizatuese, inxhinier, arkitekte, çfarë dush ti e prezanton ti veten tate si dush ti. Edhe njerëzit njohin ty për atë Erika që ti Mirë, ndaloj çik. Dali, pjell, ja, shiva, rop, ja futa bau. A të mlesh maroj, mor burr. Ore! Unë prandaj jam tu ikë atje se është muzikë, se muzika do shumë përkraje. Se kisha O, piktore, le të kisha maroj, bërë, o, kisha ignorant tatu. njeri. Ua debil njeri. Kuptoje. Ua do më lësh maroj apo jo se më çmene më. Po, pra, po, po, vizatimi s'do përkrahje, se deri këtu e bësh kërravine, muzika do shumë përkrahje, do, në çdo aspekt muzika do shumë përkrahje, o ti. Nuk ka mundësi tjetër robi kaq budalla mor burr. Shia rob, i thu gomarit 2-3 herë ndalo, ndalo, s'ka pjellë. Hajde se bën pra më pa lidhje. Hajde se ke bërë tu, le le të mbaroj s'ke marrë akoma, vazhdo, ha fol. Edhe gomari, ti ça do, ke nevojë. Ke 5 vjeç e thu, ha, me një fjalë akoma, gjysë fjalë e ke që s'e ke maru, ha fol. Po fleti me maru? Po të les, po sa filloj, sa Po fol. Unë sa filloj t'ja bëj, oh, oh, ti thu iqe, iqe, iqe. Po priti herë, mor, të maroj fjalin, e pastaj fol, ngjo tash këtu. Po të them, ke mundësi këtu, këtu ke mundësi me tregu vetë vetën tate se kush je, se ça bën, a du njerëzit, a je... Këtu. Po nuk ka mundësi. Po ti je, oj, po ta them dhe herë, për herë të fundit... A po bashkë bisedojmë neve? Po bashkë bisedojmë, po a ta maroj fjaliun? Po bashkë bisedojmë, ndaloj muhabetin të fol dhe unë, ça u bo këtu? Monolog? Ua debile, monolog është kur tregon histori, të maroj unë të flas, ça du të them, gjoje për Tash jena të bo, jena të bo bashkë bisedim tash neve, fole ti fole O tashia, bashkë... O tashia, dike dhe bashkëbisedim ti shia rob, ku pas ke mësu bashkëbisedim? Ku karin ke qenë djetit, më që s'pas ke mësu? Po unë di, po se tregoj gjithë, se unë tregoj. Ku karin pas ke qenë djetit, pas ka mësu dhe fjalën bashkëbisedim ty? Po lej tash jo Greca mos Hajde vazhdo ç'do me thonë, vazhdo hajde. Shia rob, na pas ka qenë djeri, pas ka mësu dhe fjalën bashkëbisedim re. Po e se ti do s'ke faj që akoma, po le. Deri dje, deri dje maksimumi dinte si e, pas ka mësu bashkëbisedim sot. Ngjo tash këtu. Hajde, po të them, e ke e ke mundësinë, e ke mundësinë Me tregu veten këtu se kush je. Nuk e kam dorë as unë, as Kozaku, as Aleksi, as ti. Do ti ke njerëzit e tregon ti. Kurse kur shkon te Top Channel-i, te Përputhen, je te Big Brother, je te Vizion Plusi, deri diku e ke edhe ti në dorë, po ti ke 25%, 75% e ka emisioni, se me dash kari emisionit nxjerr dhe keq, nxjerr dhe kurvë, nxjerr dhe legene, nxjerr dhe gocë mirë, e favorizon këtë i doj trapi vet. Ti mund shkosh Përputhen, mund dalësh Si Përputheni, mund dalësh si kurva më e madhe në Shqipëri, mund dalësh si hyre dole si budallashk, mund të hysh mund dalësh si legene, mund dish dalësh sikur s'di dy fjalë, a kupton? E kanë ata në dorë. Ti i ke njerëzit këtu 7000 veta duke të pa ta tregosh veten si dush ti, unë di të këndoj, di të bëj këtë, kam sallonin këtu, këtu do vej Përputhen unë, më fusi dhe i qinë ato e bën. Nuk është një story, ua! Ça po ça po shërbejmë unë 1600 veta? Ça po bëjnë më këto? Po 6000 më se kam dhe unë 5000, po s'quhen këtë të mitë. Po jo, përse s'po më shërbej mu për asgjë këto, atje më shërbej mu për shumë gjëra. Atje po, se atje, atje të pysin o zemra se e ke çmimin se të kena pa n'Përputhen. Atje po, po të pysin. Po, po kështu, me qenë e thonë dhe këtu, ato ça lidhje ka? Po, nuk ka lidhje, ta thash 5 mirë, nuk ka lidhje emisioni, as TikTok, as rrjete sociale. Lidhje ka, personi. A të bëj pyetje? Kur do mbetësh dhe rrjetet sociale dhe vende tjera, po po vetëm pa lidhje kohë, për zotin A të bëj a të bëj pyetje kur kapen këto bosat e drogëve me dashnore me kështu, ça janë kurva? Gjithë o ka qenë Përputhen, o janë këto që merren që bëhen si modele kështu. Se mo na kapen ai bosat që na del dhe ti foto më dreq, se do të bëj rezil. Mos më qesh mu. Na del foto dhe ti atje kapet me filankën e Përputhenit. Ule zërin. No, po ti sikur edhe. No. Mirë e ka ajo, ule zërin. Edhe ti ule zërin gjithashtu. Edhe ti, mirë e ka ajo. Mirë, po e. Po. Po mami, ça mendimi ka që të shkosh Përputhen ti? A e ke pyet? A e ke pyet? Po. Ça të ka thënë? Mendim të mirë, ik. Ik ka thënë. Hmm. Të kam seriozisht. Po pra. Beto. Por, e mirë më ka thënë ik. A ka kështu publik atje, lejohet me ardhë publiku? Hajde. Jo, mami, bravo, gjithë fali, për zotin falenderim i madh për gjithë nënat shqiptare që japin përkrahje fëmijëve. Pse mos iki dhe unë përpara atje me muzikën, atje ke përkrahje, atje të hapen Po, dyert. atje ke Këtu gjitha. për po shërbejmë 1600 veta kot. Veç komente negative të marr, kurse atje për shembull hapen Atje ke dyert. të ma- Po, po, atje të hapen dyert, se të vinë direkt shumat me zarf atje, i kesh zarfi Po, filani. po, muzika jo dill di me mos ka dill di pse mos Po. Bëje, ajo bëri, shkoi atje bëri muzikë dill dill, me e njoh njerëzit. Ti bëje muzikën dill dill ta shohin njerëzit se ke 7000 veta, më shumë se ajo atje. A kupton? Kështu përdoret mu rrjeti, nuk përdoret erdhi me dal këtu me thënë do hym Përputhen. Po, po, mirë. Si ara mos më Po, jashtë. po, pse mos iki unë për shembull, me bëhem unë për shembull pjesë e jurisë. Var, pikë të bigu. Qa do bësh, qa? Pjesë e jurisë. Qa jurie, më? O vlla, e ke vet vet Pjesë e këtu, jurisë. Fare. këtu e Ke për O plak, ke këtu e shumë ke, o plak, këtu e ke vet veten tate në dorë. Dil, bëj video, bëj muzikë, bëj çfarë bëj Vetëm trafik. dorën, ore, nuk më shërbejnë për asë gjë këto këtu mua, a kupto kam një orë që ta them dhe nuk e kupton. Po Wow! je ti debile mos e ikën nga të fryera, të fryn kurva të ndeti thotë shko për puthën e me vrapti si budallaçk, ngjo tash i këtu. A ke qenë vet prezente kur mu më kanë thënë këngëtara do bëj muzikë dhe kam thënë jo? Unë, Pa. nga TikToku, a kam thënë me bë muzikë? Mu, nga TikToku, a më kanë thënë do të marrim në për filma, më kanë marrë në për filma, jam të bërë xhirimet për filma. Po, nga TikToku, a kam njoh kryetar bashkia, kam njoh po vllai, ke përdor si dush ti këtë më, nuk përdor tash. Unë këtu po Po kam mirë, mundësi. mu s'më ka Gjoj thënë sekond. njeri, nuk më ka thënë njeri se s'më shef njeri. Kam qef pas jes atje. Sa ke dal E nga mendoj veta? mirë, çfarë Ke qef ke qef me dal në televizor ti? Ore, du me ecë parë për vetën time, se jam 18 vjeç s'po bëj ndonjë gjë për jetën. O god, Veç se po ecën marr mra... komente negative këtu e kaq. O god, se ecën mrapsht atje më jo. S'më për ndonjë gjë këtu, kështu çfarë lidhje ka? O god, ecën mrapsht atje më jo para. Nuk ec mbrapsht, ti se po ti je tamam, nuk ka ashtu që të çon mbrapsht. Po lej këto tash se ti ishte për mbrapsht edhe këtu ec kanë ec plot vetëm mbrapsht, s'kam ec mbrapsht, çfarë lidhje ka? Nuk ka lidhje em pa kam A gjoj sekond. Shife edhe kjo kur thot, s'ka si gjë të keqe thot. Shumë mirë është do thot kjo, i sekond. Shumë mirë është do thot kjo. 100%. Të fusi tjetrën do të them kush do thot jo. Nuk erdhi, do pyesja Giovanën. Çfarë mendimi ke? O vllai, ti ke plot emisione, më vllai, pse nuk ke plot gjëra? Ti pse s'provon, a bën muzikë? Po pse s'del ta bësh një muzikë video ta postosh në TikTok? Mund të ketë kompozitor, mund të ketë këngëtar, mund të ketë Nuk ja vlen, se e kam provu, nuk ja vlen kështu. Nuk Ku ja ke? vlen. Ku ke, se s'kam pa në herë. Ku e kam postuar në TikTok? Po Nuk vllai, ja vlen kështu. po kur ke pas në TikTok, kur ke pas 4 veta live? Ore, ajo, ata mendojnë për më mirë, çfarë lidhje ka? Po ajo është turp, më për mu bëj çfarë dush, e di se është muhabeti, Po turp. çfarë është turp? Po çfarë është turp? Po vllai, po të fol dhe herë jam tu të fol si motër se mos më rroj trapi bëj çfarë dush, më. Për zotin bëj çfarë dush, as du me ja ditë fare. Se s'di jo me shku për puthën? Kam shku në Kosovë me sheikun, kur dali sheiku pyete. I thash, do shkoj atje për puthën, te ajo Ismailovi, ç'a është ajo? Do shkoj atje, i thash unë veç me tall karin. Shkoj unë tash atje, pyete ke Dash Asllanin prezent, pyete çik, më thirrën mu këta bashkë me sheikun, do shkoja për puthën, unë e kështu. Do veja veç me tall karin, po unë e di që këta i presin e bëjnë çfarë duan vet. Shkova deri atje, shkova mbrapa sken, e po rria. Që tha mos ki emocione, tha se kështu është, tha, kështu është fillimi, tha hera parë me këte, po doja dalësh, do jesh pozitive kështu. Okej. E po rria, unë çka ke tha, më duket si ngurt. Jo më thash unë, po, a më the që ka dhe goca këtu, që më ku i ki, tha, çika, pesë çika. Thash më më duken gjithë si burra, ishte edhe kjo Saidja. Si jam unë për këtu o vllai, thash edhe ika. A kupton? Kujt me atë live-in? Giovanna. Giovanna është me njerëz, nuk e di me kë është, nuk ndel. Mirë, maj mend çfarë po të them. Ngjo. Maj e mend veten kush je para se të hysh në përputhen, po hyre se nuk besoj të marrin do të je si tip gjysmafje. Dhe po të morën, maj e mend. Ngjo. Maj e mend. Gjysmake, i boj gjitha rolet, edhe gjysmake, edhe budallaqe, edhe e zgjuar, dhe ashu, dhe kështu. Aha. Ngjo. Maj e mend veten kush je, para se të hysh e maj e mend si do jesh kur dalësh do më thush. Da bëj me bas. Për zotin, me çfarë kena? Hajde. Jemi Ku di? dorë. Jemi para gjithë këtyre vetave këtu. Hajde. Minimalisht ta them unë jetën tate sa dalësh në atje. Ata them çfarë do bësh, po hyre. Sa dalësh do fillosh të hedhësh story në për klabe, në për makina, në për GLR-a, në për Çfarë lidhje ka? Unë për klabe edhe tashi. Po Kam hedh, story up story në Instagram shifi me klabe. Hedh më hedh, po nuk hedh i soj. Hedh, po nuk Çfarë hedh i lidhje soj. ka? S'ka. Do A fillosh. man qa bo ca mohabete pa lidhje. Ore u po O, e di si do të bëhet jeta luksi ty? O, bo, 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 sa merr moj motër në Dubai 2000, prije biletën dhe shoqe, si ikin të dyja. Sa do ai, sa Mirë. ka të ikin, oh, më gjo. Po unë tremër, bo. Ore unë nuk po flas për eskortën, o po flas për veten, nuk më përgjegjësi Po, për jo se je, eskortat unë. jo se je ti, mo, jo se je ti, po bëhesh vet. Po. pagesë jo, ato do kenë edhe 5000 nuk flas, mos i veç çmime të tjerëve unë. Se na na bëre grop me këtë e. Na bëre grop me këtë e. Nuk marr përgjegjësi unë. Na bëre grop me këtë efin, efin, efin. E hishe efin, se je e. Po flas për veten, nuk po flas për. Me gjej goc, me gjej goc e Përputheni që ka dalë me karrierë që nuk i quaj. Dëgjo sekondën, gjej goc Përputheni që është me karrierë. Shqipja. Shqipja. Artista Shqipja. Efi, e, fol. Po, he, E ka, po pse, se kanë karakter, ato nuk janë eskorta. Po, budallak, e kam, e kam këtu, po them i kanë çu që, që para 7 vjetësh fotot e atyre, aman mi posto, të lutem mi posto, foto të zhveshme, foto të veshme, e tu tall karin ti. Hy nëpër YouTube, hy nëpër YouTube, hy nëpër vende private, ma gjej një që futet në Përputhen e se ja kam video me të qime, unë kam borxh jetën. Një. Një herë një ma gjej. Po, ore, nuk është problemi im, ore, ua, ky. S'i kam mashu unë ato, ore, ça më thot, mu sikur i kam i zhvesh Po, unë po, ato. pra, po, po, hyre te tufa, është vetë rruga që tërheqet. Ti racën, ça ato, pa lidhje. Ça thua burr? Kush është? Thuj o vllait ndahet i çik, 3 vetë. Po sikur i kam unë ato. O vllai, jam tu të fol tamam, për mu bëj ça dush, unë do të them i llafe kaq. Do të bësh gabimin më të madh të jetës që do dush ta kthesh mbrapsht nuk do e kthesh dot. Kaq jam, kaq. Kur të hysh ti do hysh e do shikosh çfarë do të thojnë prapë këto njerëzit kur dalësh. Okej. E këtu do jemi. Pastaj Thirreni pra. Më bete pa lidhje. Thuj ta, thuj ta heqi se është live me tjerë o vllai, nuk e çoj dot. ore. Po gjithë më! Ajo u martua e bëri kalama, Mikela po ajo, Po edhe Mia Khalifa është martu me, diti Mia Khalifën ka një. Po, ka Mia. Po diskutojmë i temë. Po, po, po. Po jo, gjëra po lidhje. A do a do më gjosh të foli me me radhë, mor. Ça ça menimi ça menimi ke për këto gocat e Përputhenit? Kush? Tjerë. Ça mendimi kanë, është zgjedhja e tyre. Po, Në fund të ditës. a duket ty, a duket ty personalisht për Po, orën Unë fund nuk e ditës, shoh fare Përputhen. në fund të ditës ty me aq që ke dëgjuar Përputheni, a, a duket si emision që mund zgjidhi jetën apo? Jo. Ça kategorie e futi Përputheni si emision? A do kishe shku në herë? Jo, asnjëherë. Sa vjeç je ti? 27. Ah, po je çik e madhe, do të kisha pyet për ti se 18 herë. Po çuna, jeni 3200 veta, mi bëni 100 veta follow Melkës, 100 veta të shkoj 34.7. 100 veta mi bëni 100 follow. O Melka, më pritë, do me hy kjo në Përputhen me drejtë. Do të hysh Përputhen ti moj. Po. Ça do aty? Ça do kërkosh? Burrë, ça do kërkoja, ça kërkohet atje? Vetëm burrë s'kërkohet atje. Po mirë, Po mirë mos e Asnjë s'është martua, të që lidhje ka, kush u martua aty? Gjithë e kam pas plus për vetëm se kam bë ka kriju biznese jo. Vaj ti drejt. E kam pas gjithë piramidën ashmene plusët, kush plus, gjithë kurva kanë dalë. Po më letë që Emi, Kush e janë martu gjithë ato o, s'ka gjë Po, njeri është martu, është martu. Veç O, që njësh. jo janë hap rrugë për jetën e vet aty. O, Është martu dhe Mia e kam Khalifa, pas o plus njësh. për veten. O njësh, Po, edhe po, po, një nuk kusha. Po di që është janë hap rrugët thot më. Janë hap rrugët ore. Tash është pazari me 100 po hyrë atje ke me 500, me 300. Je gjithë thirri me Jo, një. unë nuk po flas për eskorta, unë po flas me di, me dinjitet, po flas unë. O, ma ato, gjej, ma eskortë, gjej. Nuk pa përgjegjësi për ato se nuk po i marrë, nuk ditë se do më jashtë. Jo ka emrin Teku. Jo, Po jo. Teku. Ka lidhje, po s'ka pa Ma lidhje, nuk pa përgjegjësi ma për gjej, ato, ma gjej njërën, ma gjej njërën atje atin Përputhen që thotë unë jam kurr. Nuk ka goca më të mira si ato, disa moral bëjnë ato, të mësojnë për Okej. jetën, flasin. Pse Teku mund të futet se ka dhe dyqanin e saj të thënë vetëm make-upit. Po ja, nuk e tregon këtu e ka 7000 veta duke e pa live, ka më Ore, shumë. për çfarë po më ku këto këtu muar se ti je? Ore, ose je ose ba, nuk marr vesh seriozisht. Moj, ai do Për për çfarë po më shërbejnë mu këto Ai vesh? ai do për të reklamu biznesin, me ja vra veshin njerëzve. Ja pra ku e ke? Ua! Ti mos dil këtu du hëngër makarona. Në Përputhen e ka më shumë, a kupton? Ha? Në Përputhen e ka më shumë. Merret vesh, ama se kjo shkollë. Pusho e pusho se çka ka Përputheni? Përputhen e ka më shumë audiencë, Më shumë se unë me këtë? më shumë se ju. O njësha, shife herë këtu e njësha, na ku na doli ky Përputheni me kaq se na çuditet, na bët merak. O vllai, ma kam pa live, live për gjatë. Audiencën ma jepni edhe mua, edhe. Live-in, live-in ma ka pa për ma ka pa Përputhen, ma kanë pa për një javë, për 6 ditë kanë hyrë kanë dalë te live-i 4 milion persona më. Sa do shohin Përputhen më shumë se mua, jenë të ajo, 4 milion. Ka shku dhe më Ore nuk ka lidhje, ore po them nuk po më shërbejnë për ndonjë gjë këto O këture. Niko, shive pak këtu. Qa është kjo ore, pa lidhje? 4 milion persona, a shef? Ajo e ka në aspektin që ata mund t'i ofrojnë diçka për shembull. Po, Po, Mund t'i o vlla, ofrojnë unë që du, unë që du, unë që du me do ju ofru. dal. Të du Unë, them. a si do dalësh ti njisho, unë që du me të afruj gjë ti, du me të afruj punë. Unë do të shoh Po, për punë, qa, këtu, po këtu nuk, këtu nuk po të shohun ty, ai që ka bërë plan me, ore, unë jam biznesmen. Unë jam biznesmen, du me të ofru punë. Ti je këtu tash, Si pse po këto me kam një orë që, kam tre orë që O, i sorry. them këta ma beti kës. Unë nuk e, ose je, ose nuk e O di vlla, për zotin. unë që du me E ke mangur. Top Channel ja pra ku e ka njeh gjithë Shqipëria, si ç'a lidhje ka? Po ku e njeh gjithë Shqipëria? Ku e di që e njeh gjithë Shqipëria? Nuk po Po më se- shërbej për gjë këto. O vlla, Shqipëria këtu, këture, se kupton. Shqipëria këtu është te TikTok, a më njohin mu të gjithë. Nuk ka lidhje ore. S'ka Ah, po, lidhje po. fare të njohin ty të gjithë apo më njohin mu të gjithë. Si ka, po kjo pra është emision. O vllai, nuk ka thirrë njeri mu me bë muzikë para se me hy në TikTok, se s'njihte kush. Tash që kam hy, më thirrin gjithë për interesat vet, ndoshta edhe për interesat përbashkët. Më thirrin muzikant, hajde bëj muzikë. Ato që bëjnë filma, thonë hajde bëjmë ne film. Jo se jam në far burri unë jo. Po tash ata kanë interesin e vet, unë kam timin, jena viral. Tash mu më shohin 6000 veta live, përputheni me i mbledh gjithë kurvat që ka atje dhe gjithë bythqirat, me i fut gjithë live nuk e kanë 6000 veta. Ore, unë them nuk po më shërbej për gjë këto 6000 veta, ky vazhdon akoma me 6000 veta. Ti besosh e thot 6000 veta dhe o, o, Nuk po shërbejnë ore. Jo, jo, mos Sonte jo, nuk jo, po i jo, vjen jo, as jo, jo, not. jo, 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 mos ja hiqni follon. Fillun këta të minta, t'ja heqin prap follon me Elkës, s'qeka për gjë. Mos ja hiqni jo. Pa lidhje fare. E për qa? Po vllai, se cili ka menjën e vet, bëni ç'a doni. Ora, të bëj pyetje po unë, s'di me shkum Përputhen? Kot. Po hik. O ç'a s'kam bë unë për famë si ka bë njëri në Shqipëri, ç'a s'kam bë, tash i s'di jo me shkum Përputhen? Ore, është për punë. Jeta jote nuk Ose ç'a s'jam nuk ba, ose ndërhyj. s'jam bari kash, për ç'a më duhet? Për ç'a më duhet? Nuk të ndërhyre. Do të bëj do mos të bëj. Si? Unë s'jam Unë të as gjithë kush fatin jam e jetës. Po i Nuk jam soja është me asnjëri kurva të për gjykoj, puthën, nuk kurva gjykoj për TikTok, robin. gjove tu, ç'a lidhje ka fatin e jetës? Ka Po mo Eli, lidhje, ka ka. moderator. Qa është? Si që e ka kjo punë kështu? Ka E, nuk moderator. po po Ore, nuk jam, nuk jam, nuk jam xheloze i shqiptarë, për ko, a do, a do me ja gjet burrin kësaj, për kokë të robe nuk ja po vjen i natës e Po zhynaf kush është i një për burrë? E di. au? Se, Mos thuj kështu me drejtë se do të ngjojnë ata do thonë s'po vjen për burr, budallash, rri mos thuj kështu. Po heca ne, mos bëj mohabete pa lidhje se gjithë botërisht si keni për kollovar aty se i dhive Se, rrallë. a si, a si kanë për burr ti? As lloj kollovar, s'ka E, po lidhje. s'ka, s'ka për të marrë pra, e thej këtu ti. Okej. Me rob, me rob shtëpie, pra sa ty shmena, unë do postoj foto me ty, do them jeta ime, dashuria ime, suksese, më mungon shumë. Thonë ato që e ka lidhur për jashtë, e. Oje. Faj jo, faj jo që i ka dhënë vëmendje, me rob shtëpie. Me rob shtëpie fati im, ajo faj im, ajo fati im. Fati jo. Nëse le të bëj çfarë do herë ti ikë të vdesit, bëhet si ujku, bëhet si ujku të thërriku, dali për jashtë me kuror. Unë jam mbretëresha Tiranës. Unë prandaj po e bëj gjithë. Unë prandaj po e bëj gjithë të luftë që të bën dikush se. Po ti dikush e ke me bë me përputhën, i ke qira ti ke arrit majt. Kujdes, myll. Po të më putë më qa të ta i moj. Bëj audicionet edhe ec. Po ec ti e Melka, ti pse nuk shkon? Unë s'shkoj, unë s'kam ndonjë qëllim në jetë. Se ç'a jeti budallashk, ti s'ke ikë në mend të kokës, s'kam ndonjë qëllim. Tash u bëre ti me tall bythën me këtë tash. Unë kam Po. qëllime të tjera. Shko ti, ç'a qëllime shke ti 28 vjeç? Shko ti. Jo, s'dua unë me shku. Pse? S'dua, s'ë pëlqen si emision. Mua s'ë pëlqen si Për emision. vetë s'pëlqeka ti kurse këtë, unë e di pse thu ti, ti iki kjo të futesh live e mund të marrësh ti audiencën. Jo, ajo do Ik, ikë babo, se ka ec. qëllimin e saj me make-upin. O vllai, ej, o goca, prisni një sekondë se do fus atë o vllai, do i heq maskën, një sekondë, prisni pak. Mirë, ti të dalur edhe në çdo program. Di, mbyllë live-in fare, ik mbyllë live-in, ori. Jo, nuk e mbyll live, do dalë. Ë? Fare. Nuk e mbyll, veç do dalë kështu. Si? Si vesh, tek fare kështu tek. Ë. Pa hajde më shifi si kënu, hajde më shifi se do e heq maskën atij o vllai, ti që del me maskë. Po ecës, a më Iko, ik, ik.